6 janari simbolizon ditën e shenjtë të ujit të bekuar dhe përcillet çdo vit si një festë e madhe për të gjithë besimtarët ortodoks. Kjo festë përkon me hedhjen e kryqit në det, lum, liqen apo burim ujë. Edhe në Durrës, bekimi i ujit u mbaj ditën e sotme ndryshe nga vitet e tjera, vetëm një ri u hodh në det për të kapur kryqin e shenjtë. Amin. Tritë e një vjeçari, Esi Papajorgji, merë pjesë prej disa vitesh në rritin e hedhjes e kryqit dhe për të është hera dytë që kap kryqin. Për neve është një fjalë, një bekim shumë i madhë dita sotme, është fest shumë e madhe që simbolizon shfaqen e Perëndis dhe me fjalë është bërë tradit, jo në qytetin tonë, por gjithandej në gjithë botën, hedhja kryqit. Ju merë pjesë gjithmonë e hedhin në po, po, kam disa, për disa vitesh rreshtë që hedhin. Keni gjithë Jo, është hera dytë me fjallë që e kapë. Mesha në ndërim të kësaj dite, nisi nga kisha ortodokse Apostull Pavli dhe Shënasti dhe më pas besimtarët ju drejtuan portit të Durrësit. Ata shprej onorimet e tyre për këtë ditë të bekuar. Qoftë një ditë e bekuar dhe i bekoft gjithë Zoti kur i thënë për paqe dhe për paqe, lumturi, dashuri mes njerëzve. Në vjet ujin e bekuar, uroj që t'jeni të gjithë mirë. Dita ujit të bekuar kremtohet në disa qytete të vendit çdo vit nga besimtarët ortodoks.